edhe në fund do të thonë ajetit Allahu subhanahu wa taala i thot wala takulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gada, dhe mos thuj oj pejgamber, oj dërguar i Allahut. Allahu po thot në fund gjarës, mos thuj se un do ta bëj një send illa an yasha Allah, por pse thuaj nëse don Allahu. Edhe kjo është shumë me rëndësi që në jetën e muslimanit kur don diçka me bu që të thot insha Allah. Pse? Se kjo është vanu pejgamberit alayhis salam shpallja vetëm se nuk e ka thonë në fjallën insha Allah. Edhe është interesante i Xhuxhit edhe Maxhuxhit pasi e ndërton atë murin e madh Dhulkarneini, pasi që i bllokon Dhulkarneini ata, ata fillojnë, thot pejgamberi a.s. prej kohës Dhulkarneini, kure ka mbyllon, ata fillojnë, dhe më thonën, qka ta të hapin, fillojnë, deri sa mbrin një kut apo një pëllamp, për ta hapë dhe për dalë. Thot qka, kur vjen, dhe më thonën, perendimi i djeli, dhe kjo të regon se ata janë, dhe më thonën, nuk janë të përparum, si kur në kohën e sotit që kanë, dhe më thonën, teknologji, për thonën se kur dhe bohët natë, kur perendon djeli dhe bohët natë, kryetari, udhëheci, komandanti e Xhuxhit dhe Maxhuxhit, çka thot? Thot kthehuni nesër mëngjes do të vimi, do të gropojmë dhe do ta hapmi. Çka thot Allahu subhanahu wa taala, jam mbush deri ku ka ngri, jam mbush deri në atë moment që kanë filluar me ngrije. Domethënë në rrenin e hershëm, në vendin e hershëm. Thot edhe vazhdoi thot pejgamberi sa pikur Dhulkarneini, mëngjes deri në mbrëmje. Gropojnë, prapë thënë se nesër mbushët edhe ajo vazhdojnë edhe alo janë të gropua të gjdo ditë, deri kur tim tekët ati kryetarit, apo ati udhecit, tje gjyqe dhe ma gjyqve dhe thote e, inshallah nesër kina me qelë. Allah do t'ja kujton, thote inshallah, edhe thotë në vërtet nuk kam mbushët edhe nesër kanë me qelë. Kur kam me thonë kur, kur kam me thonë inshallah. Edhe Sulejmon e Leselam të reguat se ka qenë mbret edhe normal, dhe me thonë, ka thonë se unë do të flej me 100 gra dhe do të lindin 100 mujahida kalorë së në rukë të Allah. Thot nuk ka lind as njëra për tyre, vetëm se njëra edhe atë ka lindin, me thonë, me të meta. Ka thonë, pse? Se nuk ka thonë, insha Allah. Nëse insha Allah, do të kishin lind 100 kalorë së në rukën Allahu subhanahu wa ta'ala. Por jo insha Allah, me bo insha Allah, vesh me thonë, si kur që u pa të bo mas luftës Kosovës, kur pa të nshku shumë arapt, edhe shkoj ke shqiptari për në i pun, a i inshallah i thot, një pun të masu, inshallah i thot, edin, inshallah kur gjo, thon, deri sa i kanë marrë veshti, i kanë pyt Kosovar, shka të duke me thonë inshallah, në me thonë kur hiq, edin, kur theke inshallah kur hiq, e theke, qfar inshallah arabishtës, apo inshallah islamit, edin, inshallah islamit, nuk jo arabishtës, apo do jo arabve, me thonë qka kur ta jap mi premtimin, me thonën me krye edhe me thonën se nëse donë Allahu subhanu tala ndodh, nëse zdonë zdonë.